këto 2-3 vajza me të cilat ti punoje në këtë qendër masazhi, sa klientel duhet për balonin? Dhe klientela kryesisht që vinte në aq kohë sa biznesi funksionoi edhe kishte aktivitet, ishin kryesisht meshkuj apo kishte edhe gjini femërore? Ka pasur meshkuj, ka pasur femra, ka pasur edhe cifte që vinin i bënin surpriza njëri tjetrit në një dhe kalon një orë relaksuese në qendër masazhi. Ja, vlente si biznes, e kam fjalën për të ardhurat, kundrejt shpenzimeve dhe investimit, ishte një biznes si timpururës? Të them të drejtën, qendra ime nuk ka qenë ndonjëherë në që të ketë pasur një fluks pune, të them, pasi ka shumë qendra në Tiranë që kanë fluks pune të papar. Qendra ime ka qenë një qendër që mund të nxjerrja të ardhurat mjaftueshëm sa për vete, por jo shumë si po mendon zonja me ekipe. E kuptoj, e kuptoj. Ka qenë një biznes i vogël, me sa kuptoj, por derisa ka pasur vetëm 2-3 vajza të punësuara.